Edhe pse problemet me drejtësinë janë të shumta dhe republikanët e fajsojnë për rezultatin e dobët në zgjedhje, në familjen Trump ka gëzim. Vajza e ish-presidentit, Tiffany, është martuar me miliarderin Michael Bulos, një dasme e cila u zhvillua mes luksit në kompleksin Mar-a-Lago në Florida. Padyshim syt ishin te çifti i cili hapi mbrëmjen me një vallëzim. E më pas në skenën e vallëzimit doli edhe ish-presidenti Trump, i cili kërceu me bashkëshorten Melanie në tingujt të muzikës së Frank Sinatra, Strangers in the Night. Teksa kërcenin, Trump shihej duke i përshpëritur në vesh gruas së tij e më pas i dhuroi një puthje. Si të gjithë të ftuarit, ish-presidenti kishte veshur një smoking dhe papion të zi. Dhe padyshim vëmendje mori edhe Ivanka Trump, vajza e madhe e manjatit, e veshur me elegancë. Tiffany dhe Bulos, i cili është 4 vite më i vogël se nusja, u takuan në vitin 2018 në Mykonos të Greqisë, gjatë një eventi organizuar nga Lindsay Lohan. Tiffany është vajza që ish-presidenti ka me aktoren Marla Maples, me të cilën u martua në vitin 1993.